Allah e vesë sot ditëlindjen, nuk e bullsia, shoqë duke qenë. Po mirë me zëra mos e mërzita. Ka çka çum ka. Apo s'na gjeti dhe plaka pun, plaka ime, Milano. Të dyve. Pa budal, ali halte për budal. Halet e jetë, halet nëzirë nga krytna, e s'din qa bon. Se thash me vete shpirtjot, unë po luj që po luj pistë. O dhe po spitova të pak të më po indzirë nga TikTok-u, var i lesht, kur dalë, a kupton? Isha Allah e festo dit lindin, në dhe bullësiesh, o jo duke qarë. Pse? Isha Allah e festo dit lindin, po mirë me zera, mos e mërzita. Ska ne i gjohë dagu, e fitove, edhe mu do më bëhet qefi, se fitove, të kanë penalizu ofendimet, e të kanë penalizu punë të shpisë. Ska ne, edhe mu ato më kanë penalizu, e. Kje s'kam bërru për qeshën? Po, ke bo më shpirti, po në qofë se nuk e fiton, këto t'kan penalizu, ta dish. Edhe unë e di se qam ka penalizu për s'fitova, am kupto lalentate, dhët me qenë. Se kolla është me thonë, unë ty t'ashe, o, Krevis, që je moj fort, je moj, je shumë i fort. Jo, vla, t'kam shok, du me t'a thonë dhe t'keshen. S'kam interes këtë ty me t'u lëpi. Am kupto, se unë po t'kem një interes këtë t'u lëpi e më gjithë kohës. Jo, vla, ke gabim këtë gjo. Që i varet o vla që apo publikurë, për rreth, për shoqëni, s'ka më të fortë se ty. Edhe për publik. Po tani, se si shko puna, nuk e di e vla i tem. Base si janë një gjithë të kotë bupë në finale, djenë tek mesaj, ty i ditë pa finales. Mos kujto se t'kena harru. Alex, bomba, a më kupto ti? Qa do bështi më sërë, ma është më ti? Ha? A ma është moti, më sëni, me t'artë mesajë aty, dzio. Jo. Mos kujto se t'kena harru, dzio. A ma është moti, më sëni, hajde t'meje me ty unë, me ropë shpije. Hajde ma e krevis qelën, me ropë shpije. Me do votojnë gjitho, patriotat. Shqipe të bërshat, do votojnë gjithë më. Erdo. Po do dali lajnë në klipës. Kos më thana, futur, futur. Vetë më solën këtu, Allah. Ave, ove, Flori. Ikë futur, ikë futur. Kështë ka thonë? A, në shamirë si. Kështë me si. Anë e në bankë botës në për Evropë. Këtë bojnë që ka qëtëtarë, e bërna përbëna Shqipërisë në zdo qëtë Shqipërisë, më kanë të në fundë të. Bukuri, bukuri fare.